Mirëmbrëma të nderuar televizionistë që flas nga studio e emisionit Opinioni, një emisioni të ju rikthej në kohë, po njëkohësisht ju sjell dhe në kohën e sotshme. Është një emision i cili fokusohet tek karriera e grave. Gratë të cilat në kohë, në profesione, në fusha të ndryshme kanë pasur karrierë, një karrierë që padyshim ka qenë e suksesshme. Gjashtë prej tyre janë sot në këtë studio për diskutuar. Si ka qenë një grua ose karriera e një gruaje, modeli i një gruaje më parë dhe si është sot? Sa ka qenë sa është më e lehtë sot dhe sa ka qenë e vështirë dikur? Ku është ose ku ka ulje dhe ngritje në modelin apo në karrierën e një gruaje përkrahasuar në dy kohë. Në fakt do doja ta krahasoj më shumë me kohën përpara viteve 1990, por kjo nuk ka të bëjë me atë që mund të konsiderohet situatë politike ose regjimet politike. Është një emision i fokusuar kryesisht tek raporti i gruas me shoqërinë dhe gruas me karrierën. Pra për të folur për këtë temë, un kam ftuar sot gjashtë zonja të nderuar që sikur se thash, në kohë, në vite dhe në fusha të ndryshme kanë pasur karrierën e tyre, kanë pasur shkëlqimin e tyre. Duke nisur nga zonja Margarita Kristilli, pianiste shumë e njohur, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në cilin vit e keni nisur karrierën? Në vitin 55, ku në vitin 55. Ishte e vështirë të ishe pianiste në vitin 1955? Atëre jo shumë, sepse isha vajzë e re dhe dikush tjetër punonte për mua, nëna. Pastaj kur u martova dhe kisha familje, ishte shumë e vështirë. Pra ka qenë më vështirë më pas se në fillim, por në raport me shoqërinë. Kishte paragjykim për një pianiste në ato vite? Jo. Nuk kishte. Nuk mund të them, përkundrazi. Do kishte shumë dëshirë që fëmijët të studionin piano, po kufizohen vetëm me profesionin tim. Dhe radhët ishin për të pranim në shkollën e lartë, në institutin e lartë atëhere. Pa mas nga gjitha vendet, sepse duke u hapur dhe shkollat lice artistik në qytetet e ndryshme, vinin fëmijët e përgatitur për të hyrë në shkollët e lartë. Tefta Radhi, një nga ikonat e televizionit publik shqiptar, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Që prej cilit vite keni nisur karrierën në televizion? Në radio televizion, karriera time ka filluar në vitin 1979, fare rastësisht. Kam filluar në fushën e mësuesisë, ai ishte profesioni im i parë. Punova rreth 4 vjet e gjysëm në një nga zonat e Veriut, në Puk, dhe mande ishte fare një rastësi. Një kolegu im më pas, Jani Duri, që është një nga skenaristët e njohur sot, i duhej të bënte disa intervista me Rinin. Unë isha në shkollën e mesme të fusharzit, arsimtare, po gati-gati isha në mosh. Shkollën e mesme të fusharzit? Po, gati-gati isha e barabartë me maturantët e mi. Kisha 2-3 vjetë diferencë. Në atë intervist i pëlqeu zëri dhe u bë shkak për ardhjen time për të konkuruar në televizionin shqiptar, në radiotelevizion. Besoj që karriera në radiotelevizion ka qenë më e thjeshtë apo? Zdi, edhe arsimi për mua ishte një fushë dashur dhe ruaj. Relatat sot edhe me nxënësit që kam pasur atyre, kam kaluar mirë për të vërtetës, megjithëse një zonë e vështirë. Nuk besoj se njeriu ka shumë nostalgji për shkollën e mesme të fusharzit. Jo, nostalgji për shkollën e mesme të fusharzit, po për njerëzit, për shoqërinë që lidhëm atje. Ishim shumë jabanxhinj, kishim një shoqëri vërtet të pastër, pa interesa në mes. Edhe ruajm shoqërinë sot, jo vetëm me kolegët, mësuesit e atëhershëm, po edhe me disa nga nxënësit e mi. Për një femër gjithsesi në televizion karriera ka qenë më e thjeshtë. Sepse zakonisht thuhet që karrierat e meshkujve janë më të thjeshta në një Shqipëri, në një shoqëri siç është Shqipëria, kryesisht pak më maskiliste. Por besoj që televizioni nuk ka pasur paragjykime për karrierën e një femre apo jo. Ja? Nuk ka pasur paragjykime, por ndoshta ka qenë vështirë vetë profesioni. Unë zgjodha informacionin ku debutova për gati 30 vjet dhe të punosh në informacion, nëse do të përdorim shprehjen non-stop pa pushim nga ditë e javës, të shtunë, të diel, festa, për një grua dhe një nën me dy fëmijë siç isha unë nuk ishte fort e lehtë. Megjithatë, njeriu mendoj se ambicjet, vullneti dhe dëshira për të sfiduar vështirësitë të bën të fitosh. Në fakt, përpara se do doja të prezantoja më parë pjesëmarrësit e tjerë të panelit, po do t'ju pyesja më pas se tani mbas pothuajse 30 vjetësh karrierë, a mendoni që keni lënë diçka mangut në familjen tuaj, në jetën tuaj për hir të karrierës ose për hir të televizionit? Po do t'ju pyes më pas për këtë. Manjora në Albani, këngëtare e njohur, pedagoge në Akademinë e Arteve të Bukura. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në cilin vit keni filluar të dilni në skenë? Në shkollën e mesme, liceun artistik, në rreth 87-s. Rreth 87-s. Atëherë ishte e thjeshtë? Besoj natë kohë ishte shumë e thjeshtë, ishte një karrierë në thjeshtë ishte. Në skenë apo jo? E thjeshtë. Domethënë më përderisa kishe nisur, kishe zgjedhur shkollën e artit, kuptohej që ishte pasioni jot edhe natyrisht gjërat ishin shumë të thjeshta, nuk ishte si. Cila ka qenë vështirësia më e madhe në karrierën tuaj?
Vështirësia më e madhe. Jo, unë jam ndjerë goxha komode për faktin që familja më ka mbështetur shumë, për shembull. Kjo është një gjë me shumë rëndësi për fillimin. Pastaj, vështirësia më e madhe. Vështirësia më e madhe ndoshta ishte në vitet e më vonshme, në vitet kur mbaroi shkollën dhe niste pak a shumë të themi, ishte momenti kur ti do të emrohesh diku apo më shumë vendi i punës. Se sa po, sepse unë e kisha nisur me festivalet, me aktivitete që vareshin nga unë, që ishin konkurimet shumë më të thjeshta, sepse festivalet për shembull e 89-s kur kam marrën pjesë për herë të parë, ishte dhe kënduara direkt dhe çdo vlerë ose mos vlerë, domethënë ishte shumë e dukshme. Ishin gjërat pak më të thjeshta, do të thoja, më të vërteta. Faleminderit, Zana Çela, producente e Star Academy. Më mbrova mirë se keni ardhur. Njëherë në këtë studio, disa javë më parë, keni thënë, ose disa muaj më parë, keni thënë që e keni nisur shumë e vogël karrierën, pra daljen skenë, po e quaj. Nuk është karrierë, në fakt karrierën e kam nisur në vitin 87. Janë fillesa dhe një karrierë, sepse karrierën nëse, karriera është një gjë më vështirë. E kam nisur në vitin 87, në televizionin që sot quhet Publik Shqiptar. Ishte një hyrje e thjeshtë fillimisht, por më pas, mbas 2 viteve punë, atëherë filluan sfidat, të themi sfidat e mia përballë kësaj karriere. Por fillimi ka qenë i lehtë. I lehtë. Pra për gjitha duket sikur fillimi ka qenë i lehtë dhe është komplikuar rrugës. Po. Zoja Kryemadhi, Monika Kryemadhi, po quaj politikane, përfaqësuese e Lëvizjes Socialiste për Integrimin ish deputete. Kur e keni nisur karrierën politike? Shumë e vogël kam përshtypjen dhe ju. E vogël, në nëndorë të 91-shit. Në të mosh? Kam qenë rreth moshës, do të thënë 17 vjeç. Kam përshtypjen atko njeriu as e kupton që ka nisur një karrierë. Jo, fare. Përfshihet bashkë me të tjerët. Fare. Pjesë bësh pjesë e vullnetarizmit dhe pjesë e një ideje të një grupi shoqërie që ti bësh pjesë dhe hap pas hapi pastaj kalon dhe duke marrë përgjegjësi, vjen dhe fillon në mënyrë të paktën për politikën, sepse karriera në artë është shumë ndryshe, sepse duhet të kesh disa të dhëna. Po në politikë hynë si pa dashi dhe pastaj... Në se cilën fushë kam përshtypjen duhet kesh ca të dëna? Që jo gjithmonë janë kompatibël me njëri tjetërën, po pa pasur disa të dëna nuk mund të bësh karrierë në asnjë fushë. Edhe kjo ndoshta, po megjithatë, ajo është fillesat, sepse pastaj në majtën 92-shit unë u bëra sekretare e përgjithshme e Forumit Rinor Euro Socialist Shqiptar dhe pastaj që atëj gjërat ecën. Është e vështirë karriera në politikë? Si për burrat dhe për gratë një lloj, është e vështirë. Është më vështirë për gratë? Po, është edhe më e vështirë për gratë, sepse për Shqipëri, sepse kanë kushtet më të vështira se sa burrat, sepse kanë një familje bikuris, pra, jo familjen për të mbajtur nga ana ekonomike, po janë, është dashuria e nënës për fëmijën dhe kërkesa që ka fëmija për nënën më shumë se ç'është për babain, gjë që është biologjike, nuk është gjë që ndaj mbrapa. Çfarë keni ceduar në atë në po quaj në jetën tuaj për t'ia dhënë karrierës ose për t'i kushtuar karrierës? Nga koha ime, nga vetë për veten time, domethënë un kam ja kam rezervuar vetes time shumë gjëra që shumë gratë të tjera ndoshta nuk ja, do të thënë, sepse që të merresh me politikë duhet të heqë shumë gjëra nga vetja jote, nga koha jote personale, përsa i përket kujdesit tënd, dhe sigurisht dhe fëmijët janë ata që po prap në një farë mënyrë e ndjejnë mungesën tënde në shtëpi. Pra, në orët që ata duan të përkushtohen ty, edhe ti mund të përkushtohesh atyre, politika nuk ta lejon. Ti ndërkohë në një miting apo një takim tjetër ku duhet. Jo, mund mos jesh fare në Tiranë, mund të jesh në një rreth tjetër që mund të rish me ditë të tëra, me javë të tëra dhe komunikimi me fëmijët e tu është nëpërmjet telefonit ose fëmijët hypin makinës dhe vjen atje ku je ti. Ajola Xoxha, antare Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, mi mbrëma mirë se keni ardhur. Jeni padyshim në këtë panel më e reja, po e quaj që ka nisur një karrierë, megjithse politikën si zonja Kryemadhi që është dhe karriera më e vështirë ka mbështypjen. Jo, unë s'pari ndjem shumë nderuar që jam pjesë e këtyre pesë zonjave. Karriera ime ka të bëjë kryesisht me fushën juridike në fakt dhe politikën e shoh si një pjesë të dytë të kësaj. Të gjithë tashu nisin politikë, shohin si pjesë. Megjithatë me politikë ka vetëm 3 vjet, por jap angazhimin tim maksimal në këtë gjë, kështu që Në drejtësi. Në drejtësi. Gjithsesi, kam përshtypjen që karriera politike gjithmonë nis kështu, si diçka ai angazhim i dytësor dhe pastaj gjithmonë dhe pastaj ngel brenda. Gjithmonë ngel brenda, ashtu është vështirë. Për sa kohë nuk të nxjerr jashtë rrjedha e ngjarjeve. Zonja Kryemadhi, doja të rikthesha edhe njëra se që thash. Cili ishte një modeli i një femre në karrierë, po e quaj në mes të viteve 50 dhe viteve 60? Pra, në ato vitet e para. Në çë vështrim? Në vështrim, si ishte modeli i një femre që quhej suksesshme? E suksesshme. Ishte një grua që ishte e aftë të
jipte maksimumin, të aprovohesh si mendim nga gjithë publikun, po flasë në artë, të gjithë dëgjusit, publikun, të formoshe një publik, dhe ajo ishte një arritje për atë kohë. Si gjithmonë në fakt, po për neve ishte një kënaqësi e madhe. Kishte një paragjykim për iden, flas gjithmonë në atë kohë, që femrat ishin të pafta për të pasur një karrierë si të meshkujve? A, tash kjo ndahet. Në qoftë se flitesh për politik, nuk ishte si sot. Nuk e vlerësonin në atë mënyrë femrën të aftë për të qenë një politikane e fortë. Pa çka se kishim disa udhëheqëse. Por në fushat e tjera, kena pas inxhiniere, artiste, profesoresha. Po varësisht se kishim, se gjithmonë ka, a kishte paragjykim shoqëria në përgjithësi për femrën? Femrën karrierë, flasim. Po duhet të mendojmë se për çfarë shtres femrash flasim, sepse po të shkojmë në fshat, paragjykimi ishte i tmerrshëm për një vajzë të re që do donte të bëhesh artiste. Kështu ndryshon platforma krejtësisht. Po Tirana, po e quajmë shoqërinë e krye qytetit? Në Tiranë, jo. Jo, nuk ishte paragjykim. Pak sa në veshje gjykoheshin artistet, sepse vishin. Po sepse kishin guxim të hapnin dekolten më shumë, ose të dilin me dy rypa, ose të mbanin atë minigonën e famshme, po me mas, si që lejohej. Po kjo tentativë për të pasur një veshje ndryshe, po e quaj pak më ekstravagante, me gjithë ndoshta fjala ekstravagante nuk është më sakta. A kishte një kosto në karrierën e një femre? Mund të kritikohej, mund... Për të kritikuar, po. Por edhe pëlqesh ka na tjetër, kështu që bëhesh një balancim edhe të pranonin kështu si që je. Do doja të thosha që karriera e një femre gjithsesi si pas jush, ka qenë më e vështirë në atë kohë sesa për një femër sot? Po, sot ka shumë konkurencë. Edhe unë admiroj femrat që arrinë të bëjnë diçka të rëndësishme në jetë, si biznesmene, nuk e imaginoja kur për një grua. Edhe në politikë gjithashtu, edhe si pedagogët, zonjat, edhe ministre që janë. Por atëherë s'kishte kaq konkurencë të madhe, të themi. Dhe nga një herë edhe të pa aftët, mund të çanin për hir. Mund të zinin një pozicion. Që është një avantazh shumë i madh në fund fundit. Siç thot një këngëtar që 15 vjet luftoi që të jetë një këngëtar i njohur. Kur arriti të jetë i njohur e kuptoi që s'kishte talent, po ishte shumë vonë, sepse të gjithë njerëzit e aprovonin edhe Eduard Trofisnin. Kështu ngjiste ndonjëherë, po kjo s'ishte e mirë. Kishit diçka po? Në fakt nuk duhet harojmë që përgjatë kësaj periudhe, e cila s'pari është një periudhë shumë e gjatë, dhe modeli femrës viteve fund viteve 40 nuk është ai fund viteve 80. Po prekim. Dyti duhet kemi parasysh edhe diçka tjetër që nuk mund ta harojmë, që pozicioni i njeriu në shoqërinë atkohë është ndryshëm nga i sotmi. Dhe kjo është diçka e cila nuk ka të bëjë vetëm me mashkullin apo me femrën. Pse? Sepse pozicioni i individit në atë kohë ishte i paracaktuar dhe ishte i vendosur jo gjithmonë nga ajo që ti jepje. Shumë shpesh paragjykoheshe nga mendime apo gjëra që ti ke. A është më e vështirë karriera? Dhe për këtë arsye ka qenë më e vështirë karriera. Duhet të marrëm edhe një gjë tjetër, që Shqipëria është një vend që ka patur një proces caktuar, që do të thotë sigurisht që vinim nga një vend kryesisht rural, u ndërtua shteti dhe emancipimi vetë gruas dhe vajzës ka ardhur si pasojë e historisë së Shqipërisë. Yeah. Dhe nuk duhet abstrahojmë nga kjo, që do thotë, patjetër që në vitet 50 në Francë drejta e votës femrave dha në vitin 47. Faktë këtë desha ndryrë, faktë bën një ndryrë. Unë e di që në karrierën e një femre, në çdo vend, pavarësisht Shqipërisë, dhe në vendet po e quaj perëndimore dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka një ndryshim nga vitet 50 deri tani. Por unë do doja që të kishim krahasimin dhe për këtë do ju ftoja të gjashtave që të vendosemi në rrafshin e Shqipërisë, parë jo shumë në aspektin e regjimit ose të ndryshimeve politike, por të emancipimit të shoqërisë shqiptare dhe raporti i femrës me mentalitetin dhe sidomos karriera në raport me familjen. Nuk ka qenë më lehtë, më e vështirë. Pra, me familjen dhe me shoqërinë. Se patjetër që sot ka më shumë gra dhe vajza të cilat bëjnë pjesë që aspirojnë të bëjnë karrierë. Në karrierë, çita nivele. Ja, po, nuk dua më falë, që të mos të... Po mos më
Jo, ajo na monopolizoi politika. Jo, ajo la nisi në historinë, domethënë un mendoj që emisioni sotshëm ne nuk duhet ta kalojmë, domethënë me sa çkuptova unë edhe nga pyetjet që nëse po do vendoset edhe në kontekstin e asaj kohe. Nuk duhet vendosemi thjesht në aspektin politik, shoqëror, institucional etj. Se po të ishim për politikë, atëherë nuk do kishim panel, do ishim gjashtë politikanë. Nëse po do të vendosim. Jo, vetëm Zonja Kristine tha diçka për shkak të çfarë. Është shumë e vështirë nga ana njerëzore, ne duhet ta diskutojmë nga ana njerëzore, sepse politika edhe në kohën e komunizmit, po të shikoj, merrte dhe vendoste kryetari i partisë ose sekretari i partisë që ishte Ver Hoxha apo komiteti qendror dhe vendoste kush do ishte gruaja, kush do ishte antare byrosh politike. Modeli i gruas. Po të njëjtën gjë ke edhe sot në politikë, se marrin kryetarët dhe vendosin kush do merret nga gratë me politikë. Kështu që nuk është, nuk duhet ta marrim fare nga politika se sa më shumë. Duhet ta marrim, se po ta kapësh emancipimin, për shembull, nuk ndryshon gruaja shqiptare mbas luftës së dytë botërore. Gruaja shqiptare fillon që në kohën e regjimit Ahmetzogut dhe po të shikosh princeshat motra të Ahmetzogut kanë qenë gratë më të emancipuara të shoqërisë, mendonin që të mendohesh në Tiranë në vitin në raport me atë që quajta lehtësinë karrierë, sepse zonja Kristine tha që parë që një tentativë e madhe e femrave në karrierë, artiste po e quajmë, për të pasur një dekolte pak, një fustan ndryshe. Prandaj po themi ana njerëzore. Mund, po, por mund të kishte një, mund të kishte edhe një ndëshkim shumë të madh, që po, jo pak raste ka ndodhur për shembull televizionin publik. Ndërkohë që sot një femër sa më ekstravagante të jetë, mund të jetë akoma më më po, ekzibicion, domethënë për në këtë aspekt i detyruar ta vendosësh në kontekstin kohor dhe atë që tham. Po. Unë do të thoja që këto janë pak tema delikate, na fal politika një moment. Janë tema pak delikate sepse asnjë nga ne si individ nuk mund të japi definicione se si ka ndryshuar për shembull femra e djeshme dhe femra e sotme. Po mund cili përvoja personale. Thjesht përvoja personale, këtë do thoja, po që un mund të flas. Dhe përzgjedhja e panelit tim ka pasur tre rrafshe, paktën për. Sepse jo e kam në këtë kuptim që un kam njohur femra të djeshme që mund të kenë qenë shumë më të emancipuara, shumë më të ngritura nga ana intelektuale dhe shumë më me vlera se shumë femra që sot mund të duken si të tilla. Domethënë pavarësisht se sistemet kanë qenë të ndryshme, që sot ka shumë më tepër mundësi që femrat të shfaqin maksimum vlerat dhe çdo gjë. Është më e thjeshtë sot tani ju? Sot është dhe më e thjeshtë dhe më e vështirë. Zonja Kristine tha në atë kohë kishte konkurrencë më pak, sot ka konkurrencë më shumë. Atëherë ka pasur konkurrencë më pak, por kush i kishte vlerat të vërteta e kishte shumë më thjeshtë. Ndërsa tani ka konkurrencë shumë më tepër dhe jo konkurrencë vlerash reale. Domethënë në kuptimin që në çdo profesion nuk mendoj që si atëherë dominon ajo çka është primare e femrës, për shembull, talenti jot në profesion. E kam fjalën për artin, a? Domethënë për artin sot nuk është edhe kaq e rëndësishme siç ka qenë dikur, që ti je shumë e talentuar dhe kjo mjaftonte domethënë për të bërë karrierë. Tani ka dhe shumë elementë të tjerë domethënë që nuk janë kaq të rëndësishme, por që të ndihmojnë ndoshta edhe më tepër për të bërë karrierë. Në raport me shoqërinë, gjithmonë, dhe raport, bërë karrierë. Po, pikërisht un po e them që kështu ndodh domethënë në profesionin ton të paktën. Dhe për sa i përket asaj që a të pengon apo jo kariera për familjen, tjera, jo, varet... E kam më pas okay, me njerë dhe dhe hapët e po. Blendi jo, unë për para se ta konkretizoja, po, mund të flisë. Jo, më barë se dësha të flisje pak më gjatë. Për para se ta konkretizoja, në rastin tim konkret, doja të thoja që mbrëm po shikoja lajmet, si normalisht, edhe u rënqeta shumë nga një lajm tek CNN-i. Tregonte që një burr që kishte në shtetësi amerikane kishte shitur vajzën e tij për ushqime dhe për birr. E specifikonte fjalën birr. Edhe e prononcoheshe para kamerave dhe para policisë dhe thoshte që kjo në vendin e tij ai ishte meksikan me origjinë, ishte diçka krejt normale, madje përkraheshe një veprim i tillë. E sill këtë shembull për të thënë që pozita e gruas roli i saj është nuk do doja të hapet e gruaja fenomen, prandaj po, quajta femrat në karrierë shumë. Por edhe pikrisht, është jo vetëm fenomen shqiptar, është shumë fenomen, domethënë shumë i gjerë. E ndërsa sa i takon krahasimit midis kaluarës, çka ka ndodhur në vendin tonë dhe çka ka ndodhur, është sa i lehtë ka qenë më parë të bësh karrierë dhe sa sa vështirë është. Për këtë po, mbas u shpreha në këtë mënyrë. Nuk jam ai që optimiste, sa që thot Manjola, të pak të njësru nga rastet që unë kam konstatuar,
Nuk është se jam optimiste që atëherë gruaja ishte më e lehtë për të bërë karrierë, ishte më e përkrahur e tjerë e tjerë. Ndonëse në fakt shifrat, në qoftë se do të referohemi shifrave, për shembull dikur atëherë në parlamentin shqiptar të asaj kohe 30% ishin gra. Një shifër në fakt shumë e mirë për të realizuar sot, ë. Një shifër edhe por ato desha të thoja që ajo ishte një karrierë e emëruar, një karrierë ishte karriera politike po flet po, për artin. Po, ndërsa në rregull. Jo, unë po e përgjigjsoj. Është normale që nuk e kisha jo, se është diçka që unë e kam shumë të qartë, nuk ishte në raport me opinionin e lehtë të bëje karrierë dikur, se më ishte lehtë në raport me talentin tënd. Domethënë, nëse ti ishe talentuar dhe kishe zgjedhur të bëje atë profesion. Sot po ti ishe talentuar, nuk bën dot. Sot është shumë thjesht. Në raport me studiu, sot është shumë thjesht në raport me opinionin. Edhe thjesht thoni shumë, unë kisha talent, kështu më kanë thënë, nuk e di. Nuk shkova kur me studiu jashtë shtetit, shkon të tjerët. Po, është saktë kjo që thotë zonja Bepi, se kishe pengesa serioze. Ka nuk mund të bësh aktivitet jashtë, nuk mund të merr një konkurs jashtë për atë pjesë. Kisha thjesht në momentin që dilje në skenë, nëse ishte pjesë realitete, prandaj po ju quhet. Një gjë vetëm të thonja që sot në Francë 12% vetëm janë gra në politikë, se po fliste zonja Jusha. Në Ruanda 50% është një çudi, është një nuk është një realitet real. Por ama mos harojmë që ka një specifik Ruanda që s'ka lidhje dhe ndoshta nuk vlen të seksizëm që është... i dalin fëmijët vajzat nga djemt në shkollë, që vajzat nuk i çojnë në shkollë. Edhe çfarë nuk ngjet në këtë botë, nuk ka një rregull, është një kaos një çik. Edhe kontradiktor. Sistemi i vlerave, nëse sistemi i vlerave është i ndryshëm nga një shtet në një shtet tjetër, kjo ka të bëjë me një diçka tjetër në Afrikë. Prandaj tash fokusohemi në Shqipëri sepse në shoqëri është shumë ka kontrabandohen me shumë për armë. Kështu që prandaj po them, mbetemi brenda Shqipërisë që mos të hymë në sistemin e vlerave të shtetit apo shoqërive të ndryshme. Brenda Shqipërisë, po diskutojmë gjithmonë brenda Shqipërisë atë që tham. Brenda Shqipërisë dhe brenda vetes tonë. Gjithatë, historia e shoqërisë njerëzore gjithmonë ka krijuar hapësirë, ka nxjerrë ligje për mbrojtjen e të drejtave të grave. Megjithatë, unë mendoj, këtu ke gratë në karrierë. Megjithatë, mendoj se për të bërë karrierë gjithçka varet nga karakteri, personaliteti, nga formimi kulturor individual edhe më parë. Këto ishin karakteristika nëse ishe i talentuar, ishte një punë e dukshme, do të bënje mirë. Aq më keq, në atë kohë, partia do duhej të dukej me dy njerës i këshin vlera. Hiq ideologjin, hiq politikën, kur njerëzit stiseshin. Vjeshin o nga klasa punëtore, si leshin kryetarët e kooperativave, ose shefa në paredaksi. Por gjithsesi, kush ka dashur të bëj karrierë në aspektin e mirëfillt të talentit. Atëherë t'ju bëj një pyetje, në atë kohë karriera varej vetëm nga ju, pra sa e aftë ishit, apo varej edhe nga arsye të tjera që janë politike? Varej edhe nga arsye politike. Po sot zonja Kryemadhi? Sot. Edhe sot varet? Absolutisht. Nuk varet vetëm nga vetvetja, thoni? Jo, nuk varet vetëm nga vetvetja, se ti mund të jesh një ekonomist shumë i zoti, mund të jesh një jurist shumë i zoti dhe shefi yt nuk është me partinë për cilën ti aspiron dhe të heq punën. Por mund dalësh në sektorin privat dhe të kesh sukses. Po edhe sektorin privat pastaj është varet sepse dhe ai sektorit privat thot mua më rriten tatimet sepse ti je një parti tjetër. Sigurisht që nuk është aq e egzagjeruar sa çka që na ka punë, do të jap vetëm një po ka ashtu sepse unë për shembull them që vetë personalisht kam ndjerë në rrethin tim familjar që vetëm për arsye se i e kunati i Lirmetës, për shembull, edhe është gjobitur, ose i kanë prish punë, ose i kanë shkatruar diçka, kështu që ekziston dhe sot. Unë do t'jap një gjë personale, vetëm diçka personale, doja, për shembull, është shumë e vështirë. Unë po marr rastin tim personal. Kur u themelua LSI-a, një nga pikat që u vendos në statut ishte që nuk lejohen burrë dhe grua të jenë në një strukturë drejtuese. Pra, unë, ose i Lirmeta, do ishim në strukturën drejtuese të LSI-s, po themi komitetin drejtues kombëtar që bëhet prej 200 e ca vetash. Dhe arsyeja ishte, dhe kjo u bë vetëm për mua, pse? Sepse në atë kohë në LSI nuk kishte që ishin dy njerëz që mund të ishin burrë, grua ose motor e vlamë. Dhe them që është shumë e vështirë dhe po ta shikosh, pavarësisht nga kjo, mosdoshmëria ime ose prezenca ime në LSI nuk kishte të bënte për ndetur në strukturë, po kishte të bënte në angazhimin tim dhe në kontributin që unë jepja në parti. Pra, sigurisht e vështirë është, partia vendos, shoqëria vendos, por nëse ti e ndan mendin që të hysh një gjë deri në fund, atëherë e çon dhe bëhesh dikush i kushje. Edhe në kohën e partisë punës, paktën po flas për familjen time, personalisht një familje me disa probleme të vetat të kaluarës, qoftë nga origjina familjare, qoftë edhe nga pozicionet politike. Mamaja ime ka qenë ndihmës mjeke mami. Mbante flokët të mbledhur ato puz
dhe kohën që s'lejoheshin, lyen të pak sytë dhe buzët dhe vendoste disa vas floriri që kanë qenë në rreth të trashëguara nga ajomavet. Dhe e thiri sekretari partisë dhe i tha ti duhet i heqësh vathët. Domethënë, këtu cënohesh për shembull identiteti i gruas në gjëra kaq të vogla, kaq të imta që kishin të bënin dhe me pamjen e jashtme të saj. Pra në çdo rreth. Jo më në një karrierë, jo më në një karrierë të tjerë që se kishte të mundur që të shkonte në shkollë partie, që se kishte të mundur të shkonte në shkollë të lartë apo të bënte kursin e gjuhës suaj. Pra janë gjëra që vijnë të gjitha dhe çdo gjë ka atë që ishte ndihmës mjeke mami, fundi a fundi çfarë do bënte? Do bënte injeksione të sëmurëve. Po, në këtë aspekt do të thënë ajo korniza e krijuar e gruas së atyre viteve, ku duhet të kishte një veshje të pranueshme. Ne për shembull në ekran nuk na lejohej. Me tentativat e vazhdueshme për dal nga standardi. Megjithatë në ekran për shembull nuk na lejohej të vinim vëth të mëdhenj, të vinim varse, visheshim me ato xhaketat blu, nuk ta dinja do të kisha sjell një foto, nuk më vajti mendja. Edhe kjo ishte, po megjithatë dua të theksoj një gjë, që Tirana ka qenë dhe mbetet metropol, edhe pse në kushtet e asaj ideologjie. Nuk duhet të harrojmë nëse sot ka një sfilat mode, atëherë sfilata e modës bëj paradajtit, ku parakalonin vajzat e bukura të Tiranës. Duhet përmend tu Git Herin, Git Zymën, Tasha Xhajin, Rozeta, Rozetën, Elena Kadarene të tjera. Ishte një sfilat mode, si thuash, të djemve dhe të vajzave të Tiranës. Do me thënë, këtu duhet dalë atje që shpirti të bukurës, çdo shoqëri i evidenton vlerat e saj të tij. Gruaja në vetvete është një botë me më shumë magji, që ka brenda të bukurën, që zhvillon, përpiqet ta sjellë atë. Edhe ne në atë kohë nuk është se kemi ndonjë fare strikt, dhe ne kemi pasur një veshje që e stilizonim nëpërmjet rroba qepseve tona. O një fustan disi më të shkurtër, o një dekolte disi më ndryshe. Beteja e femrave për të dukur femra me një regjim që s'donte të dukeshin femra ka qenë pa shembull dhe jo shumë e dokumentuar, është shumë interesante. Domethënë jo vetëm në veshje, por në muzikë futeshin disi. Por doja të kthesha diçka tjetër. Ishin shumë gjëra. Ti ishe femër e njohur, po që femër me një lloj karriere, sepse kur themi femër me karrierë, themi femër e njohur në publik. Në atë kohë binte më shumë sy, kishte më pak femra apo jo? Satisfaksioni që merri ishte më i madh? Unë atë satisfaksion e kam edhe sot. Çuditërisht. Ndoshta për vetë faktin që nuk u shkëputa në një kohë shumë të gjatë, që ndrova, si thuash, në të njëjtin profesion, se nganjëherë edhe ndrimi. Dhe e merrni në të njëjtën? E marr dhe ndihem mirë. Ka qenë, po jo, më fal, zonjë Kristi, ishte më e thjeshtë atëherë të ishe në qendër të vëmendjes duke pasur një karrierë si femër? Kishte më pak? Jo, në qoftë se ishe dhe ishe i njoftur sepse po kishte më pak femra, besoj. Po, sigurisht, më pak. Femra si numër jo, po jo, femra si që karier, kishin kohë të bënë një karierë dhe të shikonin veten e tyre, se ajo që ikte në 5 të mjesit dhe shkonte në kombinat, nuk kishte kohë të mendonte fare. Ne të paktën kishim mundësi të mendonim pak për veten tonë. Por doja të thonjë që të rritë sot mendojnë që neve nuk dinim as të shkonim në një floktore, të bënim flokët si mbas modës, as të bënim një manikyr, as... Nuk është e vërtet. Edhe atëherë jemi veshur me ato mundësit tona. Por sot është ndryshe, vërtet. Sot është ndryshe. Do doja të isha e re. Po doja të isha. Sot është ndryshe, mundësit për të bërë karrierë janë shumë të mëdhaja. Jo thoni janë më të mëdhaja, se këtë doja të dyshoj. Janë shumë të mëdhaja. Sot jetojmë në një epokë të zhvillimit njerëzor dhe në epokën e teknologjisë që krijon marrëdhënie mjaft ndërlikuara njerëzore. Pse? Por dhe evidentimi është më i vështirë sot, sepse ka më shumë konkurrencë, ka më shumë konkurrencë të suksesshme në atë kohë. Ka dhe më shumë stres sot. Ne ishim disi më të qetë. Ne merrnim një emërim nga partia dhe ishim atje. Sot konkurenca është e madhe. Ti mund ta gjesh veten atje ku paguhesh më mirë, ku ndihesh më mirë, ku jep më shumë. Mirë, po gjitha këto shoqërohen me një stres. Teknologjia ecën, të duhet të kapësh një kurs për të përfituar diçka më shumë, për të mbajtur vendin e punës. Domethënë, shoqëria kështu, mendoj se nuk ka një kornizë të përcaktuar në shoqëri. Është koha ecën gjithmonë përpara, zhvillimi ecën gjithmonë përpara dhe njeriu shkon përpiqet ta kapë ritmin e tij. Kështu që konfliktet dhe ndryshimet në kohë janë të dukshme. Satisfaksioni që merr nga karriera Zeina Albanisht më i vogël sot duke nisur nga ideja që femra në karrierë ka më shumë krahasuar me më parë që kishin më pak. Satisfaksioni nuk mund të them që sot është më i vogël. Ndoshta e ndjen më pak sepse mbas vitesh që ke marrë kënaqësi nga profesioni, nuk i ke më po aq të themi të të ndikojnë po aq shumë sa të kanë ndikuar në fillim të karrierës. Kuptohet që janë shumë atëherë çdo gjë që arrin, domethënë është më interesante, është fillimi i karrierës tënde dhe të pëlqen
Ndërsa, unë do të thoja që me qënë se unë kam përjetuar të themi në fundin e periudës komunizmit, ka qënë periuda që unë kam qënë në shkollë, po sa po kisha filluar një karierë, do të thoja sa ishte gjë e mirë, që të ishte një femër të themi e një aur, apo e pëlqyër për momentin, aq vuaje edhe ndikimin e opinionit që ishte goxha në atë periudhë paragjykus. Ka qenë më paragjykus. Edhe për fat të keq, domethënë artistet asnjëherë janë konsideruar që si femra me karakterin, me personalitetin e tyre, po gjithmonë si një profesion. Domethënë janë artiste. Dhe pa njohur, domethënë ishe paragjykuar. Domethënë paktën në këto vite që unë... Paragjykoj profesionin. Flasë për profesionin, sigurisht. Duke i sikur për shumbull artistet ishin të prirura shumë për të bërë karjerën, për të dukur bukur, dhe në momentin që unë për shumbull kam krijuar familjen, aty mund të ke qenë dhe vështirësia më e madhe në mënyrë që të mos... nuk ishte puna të bindje të tjerët, apo të bindje bashkëshortin, apo njerëzit që të rrethonin, që ti ishe dhe një familjare shumë e mirë. Por, ishte një përpjekje dhe një mundim me veten tënde dhe me çdo gjë që vinte pastaj, do me thënë të... Paragjykimi sot është më i vogël? Shumë më i vogël. Shumë më i vogël paragjykimi sot. Është më i vogël... Për mendimin tim gjithmonë, no? Unë mendoj se është më i vogël. Patjetër, se sikurse e the vetë vetë Blendi është shumë e hapur në të gjitha drejtimet, jo thjesht në art. Është shumë e hapur bilet mos them, është më e hapur se ç'duhet, domethënë sidomos shoqëria. Jo se ka kaluar nga ekstremin ekstrem. Sidomos paragjykimi në Shqipëri është shumë më i madh se sa në vendet perëndimore, por krahasimisht me kohën tonë dhe me historinë tonë është më i vogël. Mos harojmë edhe diçka tjetër që vërtet numri i atyre që konkurrojnë sot për disa poste është më i madh, po dhe vetë këto vende, dhe nuk po flas për politikën, po flas për diçka tjetër, janë më të mëdha, që do thotë dhe vendi që është hapur për këto gra dhe vajza kudo, është pak më i madh. Kështu që duke u hapur në çika jo dera, patjetër që vërshojnë shumë më tepër njerëz drejt saj. Doja t'ju bëja një pyetje për të gjashta që lidhet po nis me zonjën Kryemadhi. Familja dhe karriera, po flas në momentet e para. Ka pasur paragjykim nga familja që një femër të bënte karrierë apo tentonte ta shifte femrën të stabilizuar me një familje të qetë në punën e saj më shumë? Mamaja ime ka dashur që të më shikonte në një familje të qetë dhe të stabilizuar. Babai jo. Po. Babai ka qenë pozitiv që unë të kisha karrierën time dhe kur jam antarësuar në dorë të 91-shit Partinë Socialiste, mamaja ime s'ka pranuar, ka qarë, bile s'ka debatuar, ndërsa babaja ime ka thënë vazhdo, sepse në qëse ti mendon se mund ta bësh të gjë, ecë për para. Të pëthën, dy ekstreme. Ju keni kapur gjithsesi një periudhë pak më liberale. Zonja Kristida, kishte liberale, sepse në Partinë Socialiste vetëm unë isha femër atëherë. Kishte një kontradikt midis karrierës dhe vetë familjes në momentet e para tuaj? Jo, në familjen tuaj, jo. Ishin të kënaqur me karrierën tuaj? Natyrisht. Sepse shikonin një perspektivë. Nuk ishte pa gjë. Me gjithë që ato kishin vendosë që neve mos në mësonin muzikë fare, sepse gjithë halët e mija kishin studiu piano dhe nuk kishin talent. Por pastaj erdi një rast i tillë që fillova mësimin e pianos, edhe kështu vazhdova. Mamaja kishte besim shumë të kjo. Dhe ka qenë mbështetëse, apo jo? Mbështetëse. Unë kisha qef balet, edhe njëre pyta çfarë të bëjë, më tha piano, tha, luan deri 70 vjeç. Balet, tha, 30 nuk kërcen më. Kështu që zgjodha. Zeradi? Besoj se edhe unë kam pasur mbështetjen e prindërve. Më pas, do me thënë kur martova edhe të njerëzve të bashkëshortit, do të shë që shqiptarët në përgjësi e duan arsimin, dhe unë do të jetë e vështirë të gjesh një prindë, që nëse fëmija e ti shfaq talent, jo sot, por dhe në atë kohë, nuk ka gjetur mbështetjen e prindit. Ne uritëm me shumë dashuri nga prindrit. Jo, po përgjithë kësaj, po them. Ka një prindit cili thotë, s'ka nevojë të bësh këngëtare, sepse është më mirë të marrësh arsimin juridik, apo diçka tjetër, në këtë aspekt, ju thash. Në këtë aspekt... Se njëherë karriera parëgjuhet dhe në këtë drejtim. Në aspekt, për shembull, unë kam pasur baban që babai tim donte patjetër të bësha mjeke. Isha edhe një studente mirë, gjimnaziste mirë. Më pas ku fillua kur ky po kur sepse mua binte të fikët shikoja një pikë gjaku. Më parë kur dola në këtë profesion të dytë, gjeta mbështetje natyrisht edhe të babait, por më duket se prindi gjithmonë e ka të drejtën të jap një këshill. I pëlqen ta shikojë në një pozicion ose në një pozicion lidhet me atë çka trashëgon
në familje. Pak më në thellësi, kur është edhe pak më i pjekur. Zonja Çela? Po, unë mendoj në fakt që ne duhet ta përgjysojmë pak sa temën, sepse... Nëse po e pyes për atë personale, për eksperiencën personale, sa për ta, po. Kam idenë që të nxjesh konkluzione për një epokë, 6 veta këtu me eksperiencat tona nuk e bëjnë dot. Gjithsesi, pak rëndësi ka eksperienca ime, sigurisht prindrit më kanë mbështetur në të gjithë mendimet e mia dhe iniciativat e mia që do të thot edhe në karrierën time. Kjo gjë ndodhi edhe mbasi unë formova familjen, por unë mendoj se në atë kohë, referuar asaj kohë edhe çfarë ndodhte rreth e rrotull nesh, mentaliteti ka qenë i tillë që gruaja duhet ishte një zonjë shtëpie. Pra duhet kujdesesh kryesisht për shtëpinë dhe të mënjanonte karrierën sa më shumë të ishte e mundur. Unë kështu e mendoj këtë tablo atëherë në raport me karrierën e femrës. Po pra me shoqërinë, kështu është e vërtet? Po, edhe unë thash, e kam nisur me atë thash, e kam nisur thjesht pse kisha pikërisht mbështetjen e familjes, por ka qenë e vështirë më pas, kur ti krijon familjen tënde, kur nuk je më vajzë dhe pa impenjime. Sepse duhet të zgjedhësh kush do të jetë prioriteti jot. Do të jetë familja apo do të jetë karriera? Ndahen këto dy, nuk mund të jenë të dyja bashkë? Jo, që të bësh karrierë të vërtet, të themi, të përditshme, të vazhdueshme, të përhershme, nuk mundet t'i bësh paralelisht me një kujdes shumë të madh ndaj familjes. Është pjesa më e mirë mbas spotet publicitare, po doja edhe nga zonja do ta më thoshte pak ashtu. Për ju besoj ka qenë më thjesht apo jo? Ka qenë më thjesht sepse jeton një kohë tjetër. Patjetër, edhe prindrit e mi janë më trim, po për të kthyer tek ajo që po thoshte edhe Manjola, un kam mamën pianiste, babain letrar botues dhe një gjë që më tha është që jo në fushën e artit. Kështu që në ato përçapjet e mia para në televizion, në këtë televizion për më tepër kur isha shumë e vogël, pata pak vështirësi dhe donin diçka më serioze. Pse donin diçka më serioze? Sepse e kishin kjo lidhet me karrierën përgjithësi. Vështirësinë e këtij profesioni dhe në përgjithësi prindi kur e sheh te vetja e tij vështirësinë me disa fenomen të caktuar dhe e njeh më pak një fushë tjetër, sepse kjo unë mendoj që ka akoma më tepër vështirësi, tenton që ti krijoj një lloj mbrojtje fëmijës vet dhe ta udhëzoj. Më pas shumë shpejt vendosa që më pëlqente ligji, i hyra shumë e mirëpritur nga prindrit, e mirëpritur edhe nga familja ime, shumë e vockël e re. Kështu që s'kam patur asnjë problem. Po më pas kur shprehet ose dëshirën të angazhoheshin në politikë, pavarësisht nivelit të angazhimit, pati paragjykim nga prindrit ose pati këshill që bosu? Pati nga gjithkush, sepse vetë shoqëria shqiptare e stigmatizon politikën. Ndërkohë që unë jetova 5 vjet në e drejtohet ndaj saj sikur diçka e keqe, jo e mirë, diçka që të dëmton, që të bën njëri pa vlera etj etj. Ndërkohë që në 5 vitet që unë jetova në Francë, ishte diçka krejt e kundërt. Që do të thotë ka paragjykim ka për dollar profesionin. Ja se të mbaroj, më fal. Dhe gjatë kohës që jetova në Francë, kuptova të kundërtën që njerëzit e angazhuar qoftë në jetën qytetare, qoftë në jetën studentore, qoftë në jetën civile, shkojnë drejt politikës sepse shohin një hap më tejshëm të angazhimit të tyre. Në Shqipëri nuk ndodh kështu. Edhe ëndra çdo njeriu për të ndryshuar shoqërinë. Vetëm përmes politikës është një nga mundësitë më të mira për ta. Është një ndër to, jo vetëm. Ndër më të mira. Absolutisht, po. Padyshim. Jo, vetëm këtë doja thoja që paragjykimi për politikën, paragjykimi për politikën kanë ata që nuk e bëjnë dot politikën. Politika nuk është imoralitet, politika është moral. Problemi është se kush e bën politikën, pastaj është tjetër gjë, domethënë se nuk duhet asnjëherë politikë kanë krijuar një lloj politika shqiptare irritimit, ka krijuar këtë lloj politika vendos për fatin e gjithë shqiptarëve, dhe jo vetëm shqiptarëve, por gjithë politikanët dhe është tjetër paradigosh politikën, janë dy gjëra të ndryshme. Kjo është prej kësaj politike, si të shkruar si të tashme. Duhet ta votojë që mos jetë ky fat. Manjola, prandaj shqiptarët duhet ta votojnë që të mos vendosin politikanë, duhet votojë shqiptarët që të mos vendosin politika atë që ka zgjuar shqiptarët. Kjo është prapë debat politik. Shkodet publizitare dhe rikthehemi sërish në transmitim pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmitim në këtë debat të titulluar Gratë e djeshme dhe gratë e sotshme në vërtet në mënyrë figurative është një mision i fokusuar tek karriera e grave ose gra në karrierë. Kam ftuar 6 zonja të cilat në kohë, në vite dhe në fusha të ndryshme kanë pasur një karrierë tyre, pra për të parë se si ka lëvizur ose si ka në çfarë raport ka qenë karriera e një femre me shoqërinë shqiptare, me familjen, si ka qenë sa e vështirë ka qenë dikur apo e thjesht ndoshta dhe si është sot. Në pjesën e parë kemi diskutuar kryesisht tek karriera në raport me shoqërinë, do doja të fokusohesha në këtë pjesë të dytë tek karriera dhe familje. Zonja Radi më tha pak më parë që të bësh karrierë, që të bëje karrierë në atë kohë, por besoj dhe në këtë kohë gjithmonë duhet të cedosh diçka tek familja apo jo. Duhet, dhe shpeshherë në 30 vjetë të karrierës, galeria tënde personale, privosh nga galeria tënde personale,
të mos e gëzosh hapësirën që t'i jepet për të kënaqur në një fundjavë apo diçka tjetër, por edhe të cënosh në familje. Çfarë më thënë cënosh? Mund të kusha qëndruar më afër fëmijëve për një kohë më të gjatë. Më ka rënë rasti t'i shikoj edhe tiki, po? Ose më ka rënë rasti ta vënë në gjumë dhe tiki t'jap lajmet. Do të thotë sot nga 30 vjet karrierë, nëse ju i riktheheni, cilat janë ato gjëra që ju mbeten peng në jetën tuaj në raport me familjen? Do themi se të bëj peng për hir të karrierës, ose sepse peng të bëj karrierë, të bëje karrierë në atë kohë ishte e vështirë edhe për vetë kushtet që ofronte familja. Nuk kishim teknologjinë që është sot. Duhet të zinim radhën te vajguri, të nxjerrnim fitilat. Ato thonë të na mbusheshin me të zinj, sa të rriqnim fitilat. Nga njerëz si të rriqnim dot vet, do të rristim burrin se ishte më i fuqishëm. Ti të rikte, ti mbushte, do t'i pastronim. Po na duhej kur shkonim pak sa në plazh të mendonim të merrim dhe në një qese rër për të fërkuar lavaman apo toaletet tona, tenxhere, ku diun me radhë. Do me thënë, nuk ishte e lehtë të bëj një karierë. Të merrim një lavatrice do na vinte radha, duhet të merrim një autorizim. Dersa u bëmë lavatrice kemi larë me dorë. Do t'i lanim gjupat për tër natën, kur vinim nga puna, do t'i vinim në për ato qyngjet e sobës, në ato tharset, t'i thanim, t'i vishnim. Do me thënë, kishte një ngarkesë të madhe për gruan familja. Jo pse nuk ka sot, se gruaja mbetet grua. Dhe është më thjeshtë sot, është më thjeshtë, sepse është teknologjia jo që të favorizon. Sot i mbyllë robat në lavatrice ulanë, po sot kanë lavastovilje, po sot janë detergentët që të shpëtojnë për shumë gjëra. Po, do me thënë, koha ndryshon. Karriera në atë kohë vërtet ka qenë e vështirë, ka qenë super sakrificë, do thosha. Ka qenë super sakrificë? Super sakrificë, se do të mendonim edhe për kokrën e vezës dhe për qumshin i do ngrieshim në 2 në 3 natës e zinim radhët. Kjo në raport... Njerë buri, njerë gruaja. Është më e thjeshtë sot, zonja Kryemadhi, në raport me familjen? Sigurisht që është më e thjeshtë, por... Atë që pëjqujmë të qenë në zonë shpije, jo në raport me fëmijë, do i pjusë pas me fëmijë. Jo, është më e thjeshtë kjo që thotë Tefta, por ka sot e vuan më shumë. Sot mund të marrësh dhe një grua që të ndihmon për punët në shtëpi. Mund të marrësh një grua nëse ke para. Mund ta marrësh lavastovilin nëse ke para. Mund të marrësh detergjentët nëse ke para. Zakonisht femrat që shkojnë karrierë kanë një lloj standardi ekonomik. Por normalisht ka dhe shumë gra të cilat nuk e kanë mundësinë për ta bërë këtë gjë dhe ngelen ndoshta për arsye sepse nuk i përkushtohen dot familjes, domethënë atëherë nuk bëjnë karrierë dhe rrin vetëm në kuadratin e tyre. Megjithatë sigurisht që është shumë e thjeshtë, qoftë për sa i përket punëve të shtëpisë, qoftë për sa i përket edhe gatimeve, shumë gjëra të tjera. Por është ajo që tha dhe Tefta, shumë e vështirë në marrëdhënie me fëmijët. Do të thonë, pasoja gjithë kësaj janë fëmijët. Pasoja e karrierës së një gruaje është fëmia dhe problemi i gratë janë gjithmonë përballë një dileme, nëse do bëjnë karrierë apo nëse do krijojnë familje. Kjo është dhe këtu është vështirësia që ka gruaja. Sot mendoj unë, jo vetëm në Shqipëri, po kudo, dhe për gjithë llojet e brezave, se edhe në atë kohë, në shumë vite më përpara, po e njëjta gjë është ballafaqimi midis familjes dhe karrierës. Gjithmonë këtu ballafaqosh. Nuk është më shumë se sa ke para gjykimi, se ajo që e kanë ndarë mendjen për të bërë karrierë nuk pyet fare se ç'son të njerëzit. E hedh mbrapa krave. Se po ta shikosh edhe sot në politikë, më shumë jemi paragjykuar ne se sa ç'mund të jetë paragjykuar një artiste me dekolte shumë më të madhe se ç' ka dalë dikur. Më thon, unë personalisht vetëm, do të thon që më bën një periudhë disa vjeçare, do të thon. Ja, Jola e shikon tani së shere, po që tani kanë filluar ajolës për shkakun para gjykimit, brenda partisë vet, jashtë partisë etj etj, dhe do ketë akoma më shumë, sepse kjo është, sepse çdo shoqëri pra para gjykimit janë të njëjta. Nëse diku paragjykohesh për dekoltem, për vathët, për tualetin, sot paragjykohesh për gjëra të tjera. Pra, nuk është por kostoja më e madhe, thash është përplasja midis karrierës dhe familjes. Është më thjesht karriera në raport me familjen sot? Sigurisht që është shumë e thjeshtë, i rreshtoi shumë konkretisht zonja Tefta të gjitha gjërat që janë të dukshme të thuash, por në fakt mua më duket kështu. Vetë femra kur bëhet nën, duket sikur vazhdimisht duhet i japi shumë shumë dashuri familjes, siç po i jep, siç po ka mundësi t'i japi. Edhe kam idenë që ne edhe vetë paragjykohemi në disa momente të caktuara kur vëmë të themi në një raport karrierën edhe detyrimet tona apo këtë dashurinë tonë të madhe drejt familjes. E ndjej vazhdimisht, më duket sikur nuk jap aq shumë dashuri. Pra, po e kaloj bisedën në këtë aspekt, sepse aspekti konkret u shpjeguar shumë qartë nga zonja Tefta. Më duket vazhdimisht sikur nuk kam kohë të jap shumë dashuri, jap shumë dashuri familjes time dhe sepse më merr kohë vazhdimisht karriera. Por është ajo që tha edhe Monika, raporti midis familjes dhe karrierës është nuk mund të ketë, nuk mund të kufizohet me si epoka të caktuara, është i përhershëm. Mendoj që është i përhershëm, është një detaj i vogël sot në mëngjes.
u çova në mëngjes edhe po merrja dy libra që më duheshin dhe thashma, "O mas, që kanë marr plurat tu." Merri vetëm tha mua. Ajo që dua të them, edhe unë insistoj Blendi, nuk është puna eksperjenca jon konkrete, të mendosh gjysma e shoqërisë, mbase 60% më shumë janë gra të fshatit, të zonave të thella malore, të cilat në qovë se do të krasojnë pikrisht karrierën e gruas në total, nuk kemi neve ato që përbëjmë gratë në Shqipëri. Pjesa më e madhe është atje. Nuk marr gjithë gratë në karrierë dhe gratë që bëjnë dot karrierë difuzë studio. Atëherë ne, jo, unë them që ne duhet të nxjerrim një konkluzion real, ashtu siç ndodh në të vërtetë. Unë mendoj se sot karriera e një gruaje në raport me familjen është vështirësuar shumë. Është vështirësuar. Është vështirësuar shumë. Po të kemi parasysh gratë e zonave të fshatrave, të atyre që bëjnë një punë jo intelektuale, shikoj që vuajnë shumë, madje emigracioni ka vështirësuar jashtëzakonisht. Për vuajtjen e grave në Shqipëri nuk ka dhe për vuajtjen e shqiptarëve në përgjithësi. Ato kanë të pamundur të arrijnë deri në stadin e karrierës. Ndërsa në qoftë se ne do të thelloshim pak më shumë në këtë emision në konceptin e karrierës, në fakt karrierë nuk është, unë nuk e kuptoj si karrierë të qenit një gazetare, infermiere, një maturante sa në fushares në fund viteve 70. Jo, desha të tregoja këtë. Nëse do flisnim për karrierë, Mari valigjen, vjen Tiranë dhe gjeni mundësi ta bëj karrierën. Kurse si, atëherë i duhet të udhëton te 2 orë nga qafa e malit për të mbritur në fusharës. Me pantallona doku, me një palçisë me elastiku i plevitosur. Dhe as që e kishte parë Tiranën. Unë kam marrë për herë të parë në ato vite 40-të e mia. I kam sillë në Tiranë dhe u duke një habi. Por nuk është, po të mbetemi te karriera, unë do të thosha, karrierë, në raport me familjen, nuk mund të frenoj me zhvillimin e ideologjia, as formati që vendos shoqëria, është diçka shpirtërore që gjen formën dhe shpërthen. Mendoj që gratë e zonja bëjnë karrierë, ato gra që janë të zonja të bëjnë jetë pavarur, jetë pavarur ekonomike. Ato gra që kanë opinionet e tyre të ndryshme nga ato të bashkëshortit, edhe janë në gjendje të ballafaqohen dhe të mbrojnë atë çka ato kanë dhe synojnë të arrinë. Nuk më duket e pamundur. Mendoj se në të gjitha kohrat, edhe në atë sistem që lam pas, karriera është bërë. Kemi pasur gra zonja dhe me shumicë është bërë. Çështja është më e lehtë, më e vështirë. Me shumicë, sigurisht. Në arsim, në kulturë, kudo. Do me thënë, karriera nuk një ideologi, themun, dhe nuk një kornisë. Po pra, ku është më e vështirë dhe ku është më e thjeshtë? Ky është ideja. Sigurisht që na ka dhe një cira për shumë. Ja, vetëm ta mbaroj një më. Tha që sot është më vështirë. Pse është më vështirë sot? Jo, unë thash për një kategori të caktuar, grash, që faktikisht përbën përqindjen më të madhe të shoqërisë. Përse sot është më vështirë? Për ato kushte të vështira ekonomike që ato kanë. Në raport me burrin, forca ekonomike e atyre grave ka rënë. Ato janë të papuna fare. Ato nuk mund të do të gjenë mundësi të punsojnë jo më të bëjnë karrierë. Në rregull, unë e shikoj. Ja vetëm diçka, unë po marr rastin, kam disa muaj që jetoj në Dibër. Kam disa muaj që jetoj në Dibër. Grat janë gjithë gratë rinë në shtëpi, burrat i kanë në emigracion. Domethënë, dhe po ta shikosh burrat i dërgojnë para dhe vin një herë ose dy herë në vit dhe grat vetëm domethënë sigurisht që nga ana emocionale është me vërtet. Ktu është problemi, katastrofa nga ana emocionale këtyre grave dhe sa janë të afta këto për të edukuar fëmijët e tyre. Ky është problem pasi që lidhet me. Ndërsa sot për sa i përket karrierës, ajo grua ose ajo vajzë që do të bëjë karrierë, bën karrierë dhe ndan mendje dhe hyn dhe çon deri në fund. Kush është e zonja ecën dhe çan. Me vështirësi pa vështirësi. Gjë të lehtë nuk ka, se po të ishte e lehtë. Po të ishte e lehtë e bënin që të gjithë. Karrierën e vetë do të ishte e gruaja ose se edhe për burrat është shumë e vështirë prapë të bësh karrierë sot. Pse? Ti po tash po prapë po ta kapim lehtësi. Lehtësi sot ligji për deputetët është vënë që 30% e grave do jenë deputete. Unë për veten time nuk do doja që të ishte një grua deputete që e zgjedh kryetari, që vetëm pse është grua është deputete. Më mirë të kem një burr që mbron më shumë drejtat e grave sesa të kem një grua që mos e kur mbron gratë dhe si mbron fare. Në fakt këtë nuk do donim dhe sa më duket sikur është kthyer historia pak mbrapsh në fakt. Do të thotë nuk është kjo karriera. Ky është debat tjetër kam bërë para disa. Është historia pak mbrapsh me kohën. Është debat tjetër, nuk ka lidhje me karrierën e kohës së shkuar. Po, jo doja pak me zonjën Kristidhe, sepse po. Të rejat mund të jap një këshill sepse jam më e moshuar. Nuk duhet me thënë për të bërë karrierë unë bëj sakrificë. Jo, për mua s'ka qenë sakrificë, nuk e kam qyt pasion.
atëherë mund të ecësh edhe me pak fat. Duhet edhe pak fat. Po, padyshim, po, në çdo karrierë duhet edhe pak fat. Nuk ka asnjë karrierë pa pak. Po, jo me pas i sakrificë dhe ju keni komoditetet të pa imagjinueshme për ne. Keni mundësi t'i çoni në kopsht gjithë ditën fëmijët. Keni mundësi të keni shërbyse, keni mundësi. Vjen makina ta merr tek dera e shtëpisë ndërkohë që dikush do ta shohë. Në karrierë fiton para. Dje ishin në shkollë, vinte në shtëpi dhe kaq, ndërsa tani fëmijët kanë më kërkesa. Dhe mendoj që pak më tepër ti dedikohen fëmijëve. Neve jemi dedikuar, nuk e di si e kemi bërë, po ishin të reja dhe kishin fuqi. Po. Dhe i bënim të gjitha. Nuk pengonte ajo karrierë për të pasur dhe një raport normal. Ndofta sepse kështu ishte pak e veçantë e mia sepse studionja në shtëpi dhe kështu isha afër fëmijëve. Që në një deri në 9 mbrëmjes, mas 9-s isha unë. Merresha ishte timja, jeta time. Edhe bësha atë që do. Nuk ka të zonja, argëtohesha, kërcenim, etj, etj. Po. Ka dhe disa, unë në fakt besoj që sot është shumë e thjeshtë dhe bie dakord me zonjat. Nga ana tjetër, s'duhet haroj që ka dhe vështirësi sot në lidhje me rritjen e fëmijëve. Për shembull, unë mbaj mend e vogël, unë dilja luaja përjashta me shoqet dhe me shokët. Kaloja kohën ashtu, ndërkohë që mami im punonte në shtëpi dhe unë nuk i rija në përkëmb. Nga ana tjetër ka fenomene si droga, si sida, etj, etj. E kam temp një diskutim të tjerë këtë, shumë interesante. Po do ta lëmë në këtë diskutim sepse është faktor që ka rëndësi, kështu që patjetër që ka dhe disa vështirësi që kanë ardhur në rritje. Është mbase e lehtë që të kesh një fëmijë ta lësh edado, ta lësh në kopësht, ta lësh, por besoj që gjithë ne këtu biem dakord që dashurinë e nënës nuk e jep as nënës as babait. Kështu që sidoqoftë ky fëmijë mund të arrisin të tjerë, por duhet të arrisësh vetë në radhë. Që dikur fëmia dilte loste, kishe shoqërinë e tij, sot e ke në shtëpi të ulur, ke frikë ta lësh në rrugë, do dalësh ta shoqërosh apo ta lësh po? Shumë vështirë t'i japësh për tema tilla definicione, sepse kushdo femër që na dëgjon nga ekrani dhe ka një eksperiencë të ndryshme nga nena për qesh, thotë çfarë di ti, domethënë s'mund të flasësh ti absolutisht. Ja. Kështu apo ashtu, ti japësh një përfundim. Secila nga ne mund të flasë vetëm për eksperiencën personale, sepse çdo njeri është një botë më vete. Secili flet për eksperiencën personale, ajo përgjithsohet se modelet e karrierës nuk janë kaq të ndryshme. Jo, mund të ketë një model caktuar karriere për secilin person. Jo, unë do të thoja për shembull që pavarësisht se të ne si artiste, kjo është pjesa që shihet, kariera, unë do të thoja që mund të jenë përkushtuar shumë më tepër familjes se dikush që rritet në shtëpi. Pra ishte debati, ky ishte debati. Po, arrin në momentin që unë kam krijuar këtë karrierë absolutisht po, sepse të tilla i kam bërë zgjedhjet në jetë. Që? Që në momentin që unë kam punuar me një orar si çdo grua tjetër dhe mundesha që gjysmën e kohës t'ia kushtoja familjes, e bëja atë punë. Në momentin kur e pash për shembull që linda vajzën tjetër, që mu të themi isha më e ngarkuar në angazhimet e mia në familje tjera, i kam cënuar shumë nga kariera për t'ju kushtuar fëmijëve. Domethënë, prandaj them që nuk mundet të dyja paralelisht ti bësh me të njëjtin intensitet. Nuk mundesh absolutisht. O do bësh njërin, o do bësh tjetrin. Do bësh zgjedhje. Dhe nuk mund të themi që ke bërë në favor të familjes. Po, sigurisht. Pa diskutim dhe në të njëjtën kohë, dhe kam bërë karrierën. Dhe ndoshta kjo ka ndodhur, nuk mund të them për brezin tjetër se si do të ti ndërtoj raportet me familjen, por brezi jon nga prindrit ne e kemi trashëguar këtë. Do të themi e kemi t'injektuar atë ndjenjën e kujdesit, e përkushtimit për familjen, çfarëdo profesioni që të bëjmë. Do të thonë, nuk është profesioni që të themi Përcakton. Të përcakton në qënjën tënde si nën apo si grua brënda shtëpis. Ajo është një pjesë që ti e ndërton në raporte që ti veti përcakton kush është më e rëndësishme. Ka është karriera apo është familja? A të kujtojt në i rast kur po që i karriera ose detyrimet që vinë për hirtë sajtë kanë penguar ose të kanë lënë një pengë në raport me familje? Nuk do të thoja. Do me thonë, unë realisht në raport me familje nuk kam pengje. Derim sot. Do me thënë, mund të ketë qënë vetëm një moment në jetën time që unë kam bërë një grup koncertesh, që ka qënë era parë që kam munguar të themi gjatë, do me thënë, tre javë, gati muaj, ka qënë e vetëmja. Për parës më familjen, ka qënë më e thjeshtë karriera? Unë pak e kam pasur të shtrirë në kodë, do me thënë, karrierën, para se ndërtoja familjen, për këto arsye ka qënë më e thjeshtë, se s'kisha, nuk isha obligime tjera. Kisha thjeshtë manjolën, të bëja karrierën, shkollën, edhe kaq, ndërsa në momentin që ti krijon familje dhe ke të tjera, domethënë përgjegjësi është ndryshe. Më fal vetëm diçka do shtoja që
është shumë e vërtet kjo që nëse dikur, për shembull, prindrit tan nuk kishin këto lehtësira që kemi ne, por në këtë infrastrukturën e lavatriçeve, të lavastovilieve të këtyre, sot është më e vështirë sepse fëmijët, është ajo që thanë edhe zonjat përpara, nuk janë si ne që dilnim pas dite, loznim me shoqet, nuk i pengonim prindrit, po them, domethënë gjërat e tjera që ato duhet të bënin. Kur ndërsa, vjen njëherë me këmbët e përgjakurit trembjet. Jo, ndërsa sot fëmijët kanë shumë më tepër kërkesa. Në për gjuhë të huaja, në për kurse, koha vetë, do me thënë, kërkon një angazhim shumë të madhë ndaj fëmijëve. Unë do të thosha që ne e miritur në palat pionierve. Prindritar kanë bërë maksimumin. Ne bërim nga 2-3 kurse në palat pionieri. Kishim angazhime në shkollë, kishim gjithçka. Atëherë nuk duhet kuptuar si kur fëmiria jon nuk i ka njohur këto. Nëse sot të ekziston një informatik, atëherë s'kishte informatik, po kishte një shtëpi pionieri që neve ishim të caktuar fëmijësh, jo për këtë. Kjo është një temë, kjo është një temë shumë interesante që lidhet me edukimin e fëmijëve. Sot kam përshtypjen, fëmia konsumon shumë kohë në shtëpi me televizor, qoftë me kompjuter, përpara konsumonte shumë kohë. Gjë që ndikon dhe në formimin e personalitetit të tij, më izoluar, më pak më kryenëç, ndërkohë që në shoqëri janë gjëra që shoqëria, grupimi të jep një edukim ndryshe. Po ky është temë krejt tjetër dhe fakt meriton një debat të gjitha fazat për të bërë më për të krijuar një pavarësi në vetvete. Bile do të dal aty që ne e meritur me atë edukimin, familja na ka mbajtur pranë, shpërpjekur ta jap gjithçka. Bile është në kostos financiare. Po, sepse gjithmonë sot ka kosto financiare shumë më të madhe se ç'kishte më përpara. Nëse më përpara kishte 3 pal bizhama që laheshin darkë, thashin këtu bi sobës. Sot duhet ta blesh pampersin. Jo, dhe angazhime, sepse fëmijët bëjnë konkurrencë. Edhe mundësitë financiare sot janë më të mëdha se dikur. Edhe mundësitë e fitimit janë më të mëdha. Mundësitë e fitimit janë më të mëdha. Raporte janë të njëjta. Fitimi është më i madh, shpenzimi është më i madh. Thuhet. Gjithmonë për shembull thuhet gruaja në karrierë, gruaja në karrierë, sikur kjo është thjesht një mënyrë që gruaja të kënaqë veten. Në fakt gruaja duke qenë në karrierë edhe kontribon shumë në familje. Po, realisht ndikon shumë edhe për standardin ekonomik të familjes dhe kjo asnjëherë thuhet. Thuhet vetëm sikur gruaja po bën karrierë. Karriera nuk është për çfarë? Dhe po cënon, po cënon shumë gjëra të tjera ose sa mirë që kjo ka mundësinë për shembull të bëj karrierë në një kohë kur ajo është edhe një fuqi shumë e mirë financiare për familjen dhe ndihmon në të njëjtën kohë që të përmirësohet edhe jetesa e gjithë familjes. Domethënë përveç burrit është një karriera në funksion gjithmonë është një standard i më të mirë jetese. Sepse nuk ka bërë përshtypje që asnjëherë kjo pjesë nuk thuhet për financiar dhe për vetë edukimin e fëmijës, është shumë e shëndetshme që të shohë që të dy prindrit mundohen një lloj dhe të dy prindrit janë një lloj të angazhuar në qoftë në shtëpi qoftë jashtë saj. Është leksioni më i mirë që mund t'i japësh për atë që mund quhet barazia dhe karriera e barabartë. Le të megjithatë do të thosha që prindrit tan kanë pasur një sens për kujdesi dhe diçka më duket mua shumë më të madh se sa ne. Unë do të cil një shembull fare të thjesht. Mamaja time ka bërë diçka që unë nuk e kam bërë dot për shembull. Mamaja time më ka ruajtur të tëra dëftesat fletë të lavdërimit miku i vogël i librit dhe unë kam sjell klasën e parë. Unë nuk e kam bërë këtë gjë për fëmijët e mi. Kamera nuk e di, fikson po. Më ka sjell fletë në lavdërimit të klasës së parë dhe ajo që më ka bërë ta sjell është diçka interesante. Është viti 59-60 që unë kam mbaruar klasën e parë dhe akoma në këtë fletë lavdërimi lexon vdekje fashizmit liri popullit. Që unë nuk mund ta konceptoj dot. Do të thënë ç'kishte fashizmi në atë kohë? Ishin 16 vjet shlirim. Do të thënë kishte një kujdes ose po të shikojmë të hym në familjet tona. Kam përshtypjen se disa dëftesa që janë bërë që në vitin 46-47 dhe kanë mbetur, kanë qenë shtoqje. Është një kujtim më i bukur që më kanë bërë ushtrimore, drejtoria e shkollës ushtrimore. Ose po të shikojmë sot. Ju nuk i keni ruajtur të fëmijët. Absolutisht jo. Një pak kujdesi, ose diçka tjetër, karriera, ose diçka tjetër. Po të hymë në shtëpi të prindërve tanë, gjejmë ato fotot e bukura të çift, neve u bëm, po u plakëm vetë, s'kemi një fotografi artistike, ose një fotografi që t'jemi me gjithë fëmijët. Do me të ndua të dalë ka ajo lidhja e familjes, ka që vërtet e bukur në disa aspekte. Në fakt, ju ndërri, vetëm për diçka se nuk është pjesë e kësaj, ka qenë dhe mënyra e se si funksionon dhe i familje. Unë bëjmën, edhe gjithë se cilin nga ne, që dhe kur prindrit ktheshin nga puna, kishin një punë, dhe kur mereshin me punë të tyre, ti ishe i ullur në një dhomë, sepse ajo dhomë ishe që jetonin gjithë, në cep, mereshe me punën tënde, mereshe nuk e di me ato tua, dhe digjoje që pritin familje, qovë dhe nuk ishe pjesëmarë. Sot gjithçka ndryshon. Do të thënë zakonisht fëmijët janë më shumë një lloj gëzimi, por nuk e kanë atë pranit të prindërve që e kanë pasur më parë. Janë më të lëvizur.
se kur ta përplas ai që thot është jeta ime dhe është vetëm 15 vjeç. Po të shohi filma me atë tekst të televizionit, po. E fundit para se të fusë spotet publicitare. Ju e ndjeni që keni më të thjeshtë Ajola nisur nga fakti që nuk keni fëmijë? Unë nuk e di këtë sepse nuk dija nën tjetër, kështu që të duhet më pyesni mbasi të kem fëmijë. Duke qenë se jam rritur në një familje me shumë dashuri dhe shumë të shëndetshme, kjo është diçka që patjetër edhe në familjen time të ardhshme do jetë e tillë. Dhe absolutisht sigurisht që do më duhet sakrifikoj, ose pak nga karriera, ose pak nga orët e gjumit, apo do duhet bëj një kompromis diku. Por besoj dhe jam si e sigurt absolutisht jo, sepse besoj që nëse do të arrish diçka, ke pasionin. Pa tjetër që arin, dhe në qëse do të ndërosh, if you want to dream, dream big, do me thënë ndëroj e të gjithën. Kështu që besoj që qoftë bura, gra, djem, vajza, duan të arin të qka, e kanë arritur dheri mësot ata që kanë dashur, dhe pse jo, mos jemi dhe në pjesë të tyre. Spotet publicitare rikthehemi njerë. Spotet publicitare dhe rikthehemi pas pak për 50 minutët e fundit të misionit. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision që unë e kam titulluar Gratë e djeshme dhe gratë e sotshme në mënyrë figurative, ka të bëjë më shumë me gratë në karrierë, gratë në karrierë në një periudhë të shtrirë kohore, në kohë sikurse e thash, dhe fusha të ndryshme të profesionit të tyre për të parë se sa e vështirë ka qenë karriera dikur, sa e vështirë është sot dhe në fund fundit sa e vështirë është për një femër të bëjë karrierë. Kishit diçka për ndërhyrë përpara se të bëj pyetjen e fundit që është e njëjtë për djeshta apo? Një shtesë. Në fakt ne gjithë këtu mundohemi të themi që sigurisht vëm familjen prioritare krahasuar me karrierën e tjerë e tjerë. Por unë vetë, për të qenë sinqert me ju dhe me teleshikuesit, në fakt jap brenda një harku kohor një vjeçari jap prioritet në momente të caktuara të vitit familjes dhe në momente të caktuara varet nga modeli punës. Që ke i punës pra, në kjo, rast se ke un po tregoj në këtë rast pa. Është rasti i parë gjatë gjithë emisionit që po tregoj vetëm se veten time, eksperiencën time dhe mendoj se kam gjetur një ekuilibër të mirë. Për kujdesje me hope që vetë kjo. Për kujdesje me hope ndaj familjes, ndaj punës, ashtu është, po nuk mund të ketë në një formul tjetër, për mua. E logarita në funksion të familjes. Si? Edhe karjerën, Zana, si gjitha ne, logarisme në funksion të familjes. Këtë e thatë, më duke të ishi të gjashtë, dakord. Në shdo profesion, prandaj them, brëndat njëti profesion, njerëzit janë shumë të ndryshëm. Prandaj thash, mund të, në më thënë, është shumë e drejta, ajo që thotë Zana. Ajo në varet nga çfarë keti më të rëndësishme. Do me thonë, naturisht Zana, në momentet caktuara, për shumë, ka pasur karjerën dhe ka bërë atë. Ndërsa, për shumë, për mua ka funksionuar ndryshe. Prandaj them që dhe brënda të njëtit profesion, edhe mund të bësh karjerë dhe ta prap në jetë, të jetë i ndryshëm, të themi, mënyra se si vepran, të jetë ndryshme për se cilën. Andre, kam dy pyetje që janë të njëta për gjashta për para së të mbyllëzojnë, Radi, që do me thënë për ju, si e mendoni ju, si mund të përkuvizoni ju, femër në karjerë? Për mua femra në karrierë është një femër që ka një personalitet, që ka aftësi, të cilat ditë i shfaq, t'i reflektoj dhe të tërheq shoqërin, ta bëj për vete, dhe t'i jap shoqërisë atë çka e ka më të mirën, dhe nuk e mendoj të shkëputur nga familja. Sot kemi nëna shumë të mira dhe gra në karrierë vërtet të zonja. Të zonja. Monika? Mendoj që gruaja në karrierë. Gruaja në karrierë nuk është se ka ndonjë ndryshim nga gjithë gratë e tjera, sepse të gjitha gratë, domethënë, duan të jenë dikushi, por mendoj që është ajo që tham pak më pak fat dhe shumë kujdes, po themi familjar, që familja na ka përkushtuar që të gjithë që të ka sakrifikuar për ne që ne të marrim dije. Një femër dhe shkollim më shumë se ç'mund të ketë një grua tjetër që s'e ka pasur mundësinë për të vajtur. Një femër që ka pasur një karrierë suksesshme, po ka shkatruar familjen ose ka humbur familjen për kësaj, mund të konsiderohet një femër suksesshme në karrierë? Sigurisht që ja. Për mua jo. Po jo në si duhet karriera kur s'ke familje, no? Si, nuk duhet? Për mua jo. Unë diçka në karrierë nuk i humbet suksesi i karrierës së saj. Unë familja. Jo, unë për veten time. Shkatruar familja dhe pa qenë grua e suksesshme. Unë për veten time në momentin që do më vësh te përballë. Nëse ti Monika do merresh me politikë dhe do kesh këtë pozicionim në karrierë, në politikë ose në çdo profesion tjetër, dhe përballë do kesh nuk do kesh familje. Do zgjidhje familje. Familjen absolutisht. Dhe kjo ka qenë edhe një marrëveshje që kemi bërë gjithmonë. Ndoshta mund të jetë çik shumë patriarkale, por që
Unë kjo jam. Që aftësia në karrierë nuk të bën të domosdoshme për të qenë aftë në familje. Këto gra që bëjnë karrierë dhe lënë familjen nuk janë në gjendje ti bën të dy. Se do jetë karrierë stisur nëse nuk bën dot familjen. Se janë krisidhi, ç'të më thën për ju një grua në karrierë, një femër në karrierë, një femër e suksesshme po quaj po. Grua në karrierë është një kënaqësi shumë e madhe sepse je njësoj si burri, sepse burrat në përgjithësi bëjnë karrierë. Dhe kështu e ke të siguruar respektin edhe pozicionin tënd në familje. E kjo i vendson shumë edhe në edukimin e fëmijëve. E fëmijëve, padyshim, e thamë të pak bërë po. Mua është një grua e cila punon shumë çdo ditë për të kualifikuar maksimalisht, për të vetë përsosur dhe për të realizuar atë ëndrën e saj sinkron vlerave që ajo ka. Jola? Spari do duhet të përsaktonim karrierën, po e përgjithsoj. Përgjithsisht një grua në karrierë është ajo që është ndër më të mirat në fushën ku ajo vepron. Të paktën të jemi qartë me këtë definicion. Sigurisht që ajo është pak më e lodhur se gratë e tjera, mbase pak më shumë thinja në koka por rrudha në fytyrë. Dhe vetë fjala grua në karrierë shpesh këtu përdoret ka një konotacion pak pejorativ. Ndërkohë që s'duhet t'jetë e tillë, dhe uroj që Shqipëria të arrijë në një moment. Përse e ka pejorativ? Sepse sa herë që flasim për një grua në karrierë, prezumojmë pa dashje që ajo ka lënë disa gjëra të tjera pa i bërë. Për këtë pyetëm pjesën e parë raport në shoqërinë pozitive. Sikurse familjen. Kështu që spari do të ishte mirë sa ta mbaroj komplet gjithë. Spari do të ishte mirë që ta kishim evituar këtë të vinë një ditë që Shqipëria ta evitoj këtë lloj konotacioni negativ. Ky është problem shqiptar apo është në përgjithësi? Ky është në përgjithësi, por duhet harojmë që demokracia në vende të tjera ka avancuar shumë më shpejt se tek ne, shoqëria. Kështu që do vinë një ditë që do arrim aty, uroj t'i kapim rrugës këta të tjerët. Më falni, një abstragim konkret. Vendoni, 90 miliard në vit harxhohen në botë për zhvillim dhe 900 miliard për armatim. Kur të ndrojë kjo, atëherë do të kemi zgjidhur shumë probleme. Shumë, kjo është problem shumë të i gjithmonësive. Po, është i largët. Është e vështirë. Bile do të referojnë këtu, ka shumë postulate, po një thotë martesa, ka 3 pjesë dashuri dhe 7 pjesë tolerancë. Do me thënë, këtu brënda përfshien të tëra. Vështirësit, konflikte, kontradiktë. Po, se po ajo lëmë të një po të të vasë. Jo, jo. Po marë absolutisht ja. Ajo la i ka më të freskë të gjërat se vinë nga një shkollë tjetër, nga një realitet më i ri, më i avancuar. Edhe vetë karriera ka 3 pjesë pasion, edhe ka 7 pjesë punë, kështu që edhe vetë karriera zvjen vetë vetë. Po edhe pak talent, se talentin e lam njënë, dhe në pasion, se është brënda për gjitha, po. Në karrierë, do të thotë ndihesh shumë mirë me veten, kur vjen një moment edhe hedh sytë pas edhe mendon çfarë ke arritur në jetën tënde, të ndihesh mirë me veten edhe përveç dashurisë që përfton nga njerëzit e tu të afërt, të fitosh respektin e tyre. Do më të të çmojnë jo thjesht si nën apo si grua, po dhe si dhe për çfarë ti ke arritur në jetë. Kjo është më e rëndësishmja. Do të vjen një moment që ndihesh mirë me veten tënde. Dhe një pyetje të fundit para se ta mbyll me zonjën Radi, a është kjo që jeni sot? Po quaj gjithçka që keni arritur në jetën tuaj, në karrierën tuaj, qoftë karrierë, qoftë familje, po i përvizoj gjithë, ajo që kishe menduar në momentin që ke nisur të ecësh në këtë rrugë? Unë besoj se kam realizuar atë që kam dashur. Me gjithë atë, asgjë nuk është një infinit. Njeri u gjithmonë kërkone dhe... Zeja Kristidi? Jo, unë së mund të them që atë që kam dashur kam bërë, sepse doja të isha koncertiste, po bëra të rjetën pedagogen. Me gjithë atë, e kam bërë me pasion, edhe me përgjegjësi dhe jam shumë e lumtur që kam 60 ca pianist të diplomuar nga dora time. Soja Çela. Unë mund të them që jam në gjysmën e rrugës time, kam shumë gjëra tjera për të realizuar, për të përmbushur karrierën e plotë. Deri këtu ku ndodheni sot, mendon që është përputhet me atë që ke menduar kur ke nisur? Me atë që kam menduar kur kam nisur, jo, sigurisht, po me atë që kam menduar në bas 5 vjetë nisje të karierës time, nuk është. Mel? Unë në theme mira s'ka fund, po dhe ke që s'ka fund, kështu që mesi artë më pëlqen, mesi më duke, jam e knaqër me qëfar kam arritur. Zërës Kryemadhi dhe Zotë dhe bëjë një pyetje tjetër, do t'i, me qënë se është shumë herë të bëni bilance. Ja, këtë që po thoni, a e... Do të thua, po mendova që e shumë herë për të bërë bilance. Jo, jo, për në përsem që se kam baru bilance. Jo, doja të bëjë pyetje tjetër. A do të
Cila do ishte këshilla më e mirë që mund t'i jepje një vajzë të re sot në raport me karrierën? Në qoftë se në karrierë me politikën, po flasëm apo kudo? Me politikën se me politikë merresh. Jo, dy gjëra domethënë kur thatë që ç'a do kur kam qenë vogël, kur kam qenë vogël kam dash të bëhem balerinë. Me thënë drejtën, po tani që i shoh balerinat me këmbë të holla gjata, them kur do bësha balerinë. E tjetra dhe përsa i përket karrierës në politikë nuk mendoj që domethënë karriera për mua në politikë është të funksion, thjesht në funksion të njerëzve dhe për mua është mëse mjaftueshme në momentin që unë jam funksion të njerëzve, u shërbej njerëzve dhe më kthehet në të mirë në komunikim me ta, unë jam femra ty në karrierën politike. Absolutisht po, dhe tjetra përsa i përket familjares kam dëshirë që të bëj dhe një fëmijë tjetër. Kështu që domethënë akoma e shoh kështu si më aspekt se gjithë kjo pjesë e karrierës është që të bësh dhe një fëmijë tjetër është që do pjesë shumë e rëndësishme. Do të rritë diçka thaçëri. Nëse kërkoni një fjalim të bukur, kërkojeni një burrit. Nëse doni veprim, kërkojeni një gruas në politikë. Kështu që ne do ta bëjmë. Prandaj po qesha kur po diskutoheshim atë realizimin. Ndërsa për sa i përket, sidomos vajzave të reja, sinqerisht ju them që të merren me karrierë sepse politika shqiptare ka nevojë për gra dhe vajza. Por po ja thua dhe ajo. Por ja them dhe ajo, por me një ndryshim shumë të vogël. Domethënë, në politikë, nëse do të ecësh, duhet të kesh moral, është shumë e rëndësishme. Duhet të jesh e sinqert dhe e pastër në veprimet e tua politike. Mos i tramp në fillim. Jo, sepse dhe e treta është shumë e rëndësishme morali familjar që ti ke. Nëse ti je një grua ose një vajzë që i shërben familjes tënde, fëmisë tënd, bashkëshortit tënd, mund të më shërbesh në mua nesër që ti jem votuesja jote. Kjo është shumë e rëndësishme për gratë në politikë. Dhe shqiptarët që në thelb dhe në bazën e tyre kanë familjen, e vlerësojnë jashtëzakonisht. Pse po ta marrim këtu ne të gjitha jemi gran karrierë? Mos harojmë që për gjithë ne familja ka qenë e shenjtë. Dhe kjo është arsyeja që gratë në karrierë janë suksesshme sepse familjen kanë pasur të shenjtë. Pavarësisht se janë ambicioze, sepse nëse nuk janë ambicioze, nuk bëjnë dot karrierë. Por familja është e shenjtë për gruan shqiptare. Do të thonë, asnjë grua shqiptare nuk mund të thotë që unë do divorcohem nga burri sepse do bëj karrierën. Asnjë grua shqiptare nuk thotë unë do ta çoj fëmin diku ke nëna ose ke babai sepse unë do bëj karrierë. Asnjë, kushdo qoftë kjo, më modernja. Ajo era po të bëj pyetjen tjetër me që s'bën dot bilance. Si e sheh karrierën tënde? Do të thonë, ku mendon të shkoj? Ku do të angazhohesh? Unë tentoj një gjë dhe kjo është dhe një jo këshill, po diçka që ja them vetes time gjatë gjithë kohës që bara përgjithsisht duhet vënë shumë lart. Në mënyrë që ti të zgjatesh që gjithkohës të kapësh atë dhe kap nëse kap diçka më poshtë, nuk ka rëndësi si ka që njeriu të jetë pozitiv dhe në fund jetës ti të kuptoj që ka bërë diçka të mirë. Sa kur steka shumë e lartë nga njëra dhe mund dëmtohesh, do ta kapësh nuk e kapësh. Po e vure shumë poshtë, do ta arrish, do të jesh i kënaqur me aq dhe do të mbaroj aty. Kështu që të paktën i them vetes time çdo ditë mos u dekurajo, sepse në përsjatje për të kapur atë stekën ka shumë të tjerë që e kapin para teje, që tentojnë të trëzojnë ty se kapur atë stekën. Dhe shumë dhe jo, shumë e lehtë të dekurajohesh në një ambient ku mbështetja është e vështirë dhe në përgjithësi Shqipëria është pak e tillë. Kështu që çdo ditë i them vetes time mos u dekurajo, ka do ketë dhe më mirë do të shkoj dhe po shkoj më keq, do provosh prap. Kështu që ky është një nuk e di mesazh i përgjithshëm mbase. Atëre, ju falenderoj të gjashtave dhe përpara se ta mbyll këtë emision, do doja që së bashku me mua të shihnim dy materiale filmike shumë interesante, që nuk lidhen me karrierën e femrave, por lidhen me mënyrën se si shihej në dy kohë ndryshme femra dhe ajo që quhet bota femërore. Është një kronik e para viteve 90 për festimin e 8 marsit dhe një kronik tjetër për festimin e 8 marsit në 2006. Le ta ndjekim kronika e parë. 8 marsi, dita ndërkombëtare e grave, grumullaj në kryqytet nënat, shoqet dhe motrat tona që luftuan në rreshtat partizane dhe që sot punojnë për ndërtimin e socializmit. Ata të frymëzuar nga letra hapur e Komitetit Qendror të Partisë, punojnë në kantiere dhe shkolla, në uzinë dhe fabrika, për çënuar fitore të reja në flamurit tanë. Brezi i ri, duke mbajtur lart frymën revolucionare të popullit ton dhe duke ecur në gjurmët e prindërve, shtrëngojnë gjithnjë më shumë rradhët luftarake. Në këtë ditë feste, mbar gratë e të reja të vendit ton shprehin nga dëshmërin për të quar gjerë në fund revolucionin popullor. Gruë shqiptare në nuhejqin e partis, ta një me është bërë zonjë fateve të saja. Ajo punon e nërton pa u dollur. Edhe
sepse jo të shumta në numër, disa 10 gramë e nismën e shoqatës në dobi të gruas shqiptare, janë përpjekur të japin një tjetër kuptim nga ai që jemi mësuar të shohim deri më tani në vendin ton, 8 marsit, festës ndërkombëtare të gruas. Me pankarta në duar, ato kanë protestuar paqësisht përgjatë bulevardit Dëshmorët të Kombit, për të kujtuar ato gra që kontribuojnë në luftën kundër varfërisë dhe shfrytëzimit. Epoka patriarkalizmit ka mbaruar. Tani për çdo gjë duhet të punojmë së bashku. Jeto me shpirtin e gruas. Por protesta ishte vetëm një anë e festës së 8 marsit. Pjesa tjetër e grave, më të shumta këto në numër, kanë zgjedhur sërish të festojnë duke përfituar nga kjo ditë. Ato kanë dalë në mënyrë kolektive për të mbyllur një drekë nga liçeni, ndërsa më me fat duket se kanë qenë gratë që punojnë në institucionet shtetërore, që me këtë rast kanë marrë dhe shpërblime dhe kanë mundur të festojnë në ambjente të zgjedhura. E pra ishin këto dy kronika të cilat tregojnë se si është festuar 8 marsi, pra e lidha jo me karrierën, por me përgjithësi me botën femërore në dy kohë ndryshme, duke uruar, duke falendëruar të 6-ta pjesëmarrëse të këtij debati, ju uroj natën e mirë dhe miru pafshim nesër në mbrëmje.